Dhe për rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, flasim për një temë tjetër, flasim për planin ekonomik dhe investiv të BE-s për Ballkanin Perëndimor dhe në fakt janë disa nën tema që i trajtojmë me Mysafiri në studio, është promovimi i Evropës i pakos pa roaming në rajon, meqense pra nga sot anulohet roamingu në Ballkanin Perëndimor, mandej për digitalizimin e bizneseve dhe ndërmarrjet startup digjitale, po e shohim që kjo është sigurisht e ardhmja e bizneseve dhe normalisht ka shumë projekte që po shkojnë andej. Jam këtu me një të ftuar, është Annette Fath-Lihiq, këshilltare politike, koordinatore ekzekutive e përfaqësuesit të posaçëm të BE-s në Kosovë, me cilën do ta zhvillojmë këtë intervistë. Mëngjesit, mirë se erdha. Edhe Faruk Ferata që është përkthyes, që Faruk ndihmon Faruk, faleminderit aty që erdhe, po shpresoj që s'kemi pas shumë vështirë apo jo. Faleminderit shumë. Se po e shoh që derisa po flisja ti po përktheje dhe ta bota lakmi. Pak edhe zili. Po mënyrë që po e përkthen sa shpejt sa. Po përpiqem. Edhe në fakt po flasim për fushatën, a tregoj pak për fushatën edhe për atë se çfarë do të përfshi, sa do të zgjas, cili është qëllimi. Okay, first of all, good morning and thanks so much for having me here. Thank you. Para se gjithashtu në mëngjesi dhe faleminderit shumë për ftesën që më keni bërë sot. Today is a good day for Kosovo, but also for the 6 Western Balkan countries, for the region. Sot është një ditë shumë e mirë për Kosovën, por edhe për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për regionin në tërësi. So from today on there will be no roaming fees anymore. Prej sot do të mund të flasim pa tarifën roaming. So this is also the start date for our campaign. The European Union is doing a 1-month campaign. Sot po ashtu është dita e parë, pra sot po e nisim një kampanjë fushatë Bashkimit Evropian. Është një fushatë e cila do të zgjas për një muaj. And as you rightly said, it's about digitalization. Dhe siç e thatë ju shumë mirë, ka të bëjë me digitalizimin. And it is linked to the economic and investment plan. Dhe po ashtu ndërlidhet me planin ekonomik dhe planin investiv. That has been suggested by the European Commission. Gjë që është sugjeruar nga Komisioni Evropian. It has to be still approved in September by the Parliament. Ky plan ende pritet të miratohet në shtator nga Parlamenti i Evropës. So we're talking about here about 9 billion euros for the Western Balkan region. Pra këtu po flasim për një paketë investimeve prej 9 miliard eurosh për Ballkanin Perëndimor. Okay. Flasim rrallës një herë, doja ta qartësoni më shumë për këtë roamingun, anulimin e roamingut. Çaj bjen kjo me saktësi, edhe cili është përfitimi që do ta kemi ne si shqiptarë, si qytetarë të Kosovës edhe secili që vjen nga Ballkani Perëndimor. What is the benefit for us, for the people from the Western Balkans? I mean, it's very simple. From today on, you don't have to pay any roaming fees anymore. Okay. If you are calling, for example, your friends in Montenegro or your friends in Albania, I don't know where your friends are. Okay, everywhere. But in this 6 Western Balkan countries, so from today on, there are no charges anymore, so no roaming fees. Okay. Prej sot dobia është besoj shumë e qartë, sepse ju tashmë do të flisni pa paguar tarifën roaming, do të flisni sikur se të flisni në vendin tuaj. Për shembull, nëse thret dikë nga Mali, nga Shqipëria, nuk e di tash nga ku i keni ju të afërmit apo familjarët tuaj, miqtë tuaj, mirë po në tërë Ballkanin Perëndimor, në 6 vende Ballkanin Perëndimor, kur të thresni do të thresni tani pa pasur nevojë të paguni tarifën roaming. And I think with the summer coming, or the summer is already here, it's very hot, but many people will go on leave, supposedly perhaps at the beach side somewhere. So I think it's a huge advantage, and Europe has done a couple of years the same, so within the European Union. So that follows a little bit that model of a roaming-free region. Okay. Pra, besoj që shumë e rëndësishme, sidomos tani në kohën e verës, tani veç kemi hyrë në sezonën e verës, i kemi tani me ditët e nxehta dhe njerëzit shkojnë në pushime nëpër vendet, nëpër region, dhe prandaj komunikimi më i lirë shumë i rëndësishëm. Është një metodë të cilën e kemi aplikuar më parë edhe në Shtetet e Bashkimit Evropian dhe kemi parë dobitë e kësaj dhe prandaj tani në një farë forme po shohim mundësinë ta përsërisim edhe këtu. Jo, tregoni, nuk e di nëse keni më shtuar diçka, po
Por me arrit marrëveshje I don't të know çfarëdo if niveli you had mes read vendeve anything të in Ballkanit this, Perëndimor but, është shumë vështirë. To reach an agreement in between the Balkan countries is really difficult. Cilat kanë qenë vështirësitë për me e arrit një marrëveshje të tillë, të cilin ka qenë roli i BE-s. And what was the role of EU in this direction? Yes and no. I mean, first of all, it's about the citizens. So this is where citizens really will feel a difference. Pra, edhe ka qenë e lehtë, por Edhe edhe nuk ka qenë shumë e lehtë. Megjithatë, kur është fjala për qytetarët, është shumë e rëndësishme sepse ata duhet ta shohin dobin, duhet ta shohin benefitin e kësaj marrëveshje. So I want to believe that this is also what the governments and the ministers had in mind when they worked on that agreement. Dhe me këtë rast, unë dua të besoj që edhe udhëheqësit e qeverive dhe të vendeve e kanë pasur këtë çështje në mendjen e tyre, kanë pasur dobin që qytetarët do ta kenë. So the EU worked hard with the governments of this Western Balkan 6. Pra, BE-ja ka punuar shumë me këto 6 vende të Ballkanit Perëndimor. But of course, credits should be given and has to be given first of all to the governments of these countries, because there is an understanding that this is directly what the citizens will benefit from. Mirë, po falënderimin kryesor duhet t'ua bëjmë udhëheqësve të qeverive të tyre 6 vendeve të Ballkanit, sepse ata janë të parët që kanë kuptuar se çka është më e dobishme dhe çka është më e mirë për qytetarët e këtyre 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. So in April 2019, there was a first agreement. So it was about lowering the fees for roaming already. Pra, në prill të vitit 2019, tashmë veç që kemi pasi marrëveshje, ajo ka qenë për uljen e tarifave, për zvogëlimin e çmimit të tarifave roaming në atë kohë. Tash kemi fare. And now we don't have it all. Yes, from today. Diçka më duket lajm shumë i mirë, në fakt edhe për këtë qytetarët e Kosovës. Not only for me but for all citizens of A Kosovo. mendoni që ka me pas vështirësi në realizim praktik? Do you think there will be difficulties in fulfillment of this agreement in practice? Well, I'm not a technical person. I know. But I mean, I hope not. I mean, this is an agreement. I think everyone is exciting because, as I said, it is directly benefiting the citizens. So Mendoj që nuk do të ketë vështirësi në realizimin e saj. Meqense se unë nuk jam nga fusha teknike, mirë po duke pas parasysh dobin që qytetarët e kanë, besoj që gjithë do të punojnë në realizimin e kësaj në mënyrë sa më të mirë të mundshme. Okej, mirë shumë. Atëherë po i urojmë edhe qytetarët e Kosovës që We congratulate also the citizens of Kosovo. Si më thonë të arritur që është mund quhet si lajm, po edhe më një and we can call it as a good news. Po flasim, po. But just to be clear, I mean, there will be still phone charges, so it's not completely zero. We're talking here about roaming Mirë, po vetëm për charges. diçka të jemi të qartë që ende do të paguajmë për thirrje telefonike. Fatkeqësisht. A mund të bëja me nai pagu mbushjet e telefonit? Will you be able to pay for us the top-up charges? S'harxojmë shumë. So we don't spend much. Okej. Në fakt po flasim pak edhe për digitalizimin e So we bizneseve, speak a po bit themi now që also ka for digitalization projekte të businesses. vazhdueshme We see that there are që continuous shkojnë në atë fushë dhe projects është një which, domosdoshmëri go into që that field. bizneset And it is a të necessity that digitalizohen. businesses get digitalized. E para si ishin bizneset e First, Kosovës, how do ta you zëmë see që po flasim businesses of Kosovo për as we're Kosovën. speaking Sa now for ofër janë këtij hapi How edhe close they cila are është with ndihma që ju duhet atyre and what për is të the arritur aty ku support that duhet. they need to reach where they want to, where they are targeting to. I mean, digitalization is a huge chance, and it's not only in Kosovo, it's not only in the Western Balkans. Digitalizimi është një shans i madh dhe nuk është vetëm në Kosovë, nuk është vetëm në Ballkanin Perëndimor, por është kudo. It's really also for Europe, it's for the whole world. Pra kjo është sfidë edhe për Europën, por edhe për gjithë botën. I think we are just coming out of the pandemic, hopefully. I mean, hopefully we will not see another wave of COVID-19. Shpresoj që tani të përfundojmë dhe të dalim nga kjo pandemi. Shpresojmë që COVID-19 të mos jetë më sfidë në të ardhmen, gjithë një duke shpresuar. And in the end of the day, if we are honest, I mean, digitalization helped us all to get through that. Without digitalization, I think that pandemic would have been much worse even. Dhe besoj që digitalizimi është ai që na ka ndihmuar në farë forme ta tejkalojmë më lehtë këtë sfidë, këtë kohë të pandemisë. Sepse pa digitalizimin, të jemi sinqert, me siguri që shumë gjëra do të ishin më të vështira në këtë periudhë.
So we are in the middle of a huge transition. Pra jemi në mesin e një tranzicionit të madh. So it's about the green agenda, but it goes hand in hand with the digital transition. Pra po flasim për një agjendë të gjelbër, por kjo shkon po ashtu edhe me tranzicionin digital në të njëjtën kohë. When it comes to Kosovo, and Kosovo is often praised for its youth because you have many young people. Dhe kur flasim për Kosovën, Kosova gjithmonë mund të lavdërohet dhe mund të jetë krenare për këtë sepse të rinjtë e Kosovës mjaft shumë e përdorin çastin digital. Edhe shtrirja e internetit është shumë e madhe në The coverage Kosovë. of internet is quite good in the entire Kosovo. Yeah. Për këtë ndoshta mund të merrem shembull edhe në Evropë. And Për for diçka this tjetër. maybe we can also be taken as an example in Europe, at least for something. Look, Kosovo is small and it has a young population. And if you take these two components, then you can already assume that digitalization is a huge chance. Pra, Kosova është e vogël, por po ashtu një pjesa më e madhe e popullatës në Kosovë është e re. Duke marrë parasysh këto dy komponente, mund të themi që digitalizimi është një shans shumë i mirë. Po ju thatë më herët që do të ketë edhe fonde nga BE-ja që do të shkojnë në ndihmë ta zënë për biznesin në mënyrë që ata përballojnë digitalizimin të përfshirën në digitalization. Yes, I also want to underline that since many years the European Union is putting a lot of funds here to Kosovo. So we are talking about roughly 100 million per year. Pra mund të themi që për një kohë të gjatë Europa, Bashkimi Evropian ka mbështetur me fonde Kosovën. Mund të them parafërsisht nga 100 milion euro në vit. This is a huge sum. This is taxpayer money, and it needs to be spent wisely. Kjo është një shumë mjaft e madhe parash. Dhe është parazitash para taksa paguesve. Dhe unë mendoj që kjo shumë duhet të shpenzohet në mënyrë të mençur. And of course the aim is that Kosovo's economy is picking up and that these funds will not be needed at some point. Dhe gjithashtu shpresojmë që ekonomia e Kosovës të zhvillohet me tutje të avancohet dhe këto fonde nga BE-ja të mos jenë më të nevojshme për vendin. So again, digitalization is a huge chance. It's a chance for the youth. It's a chance for everyone, but of course it doesn't come automatically. Pra digitalizimi është shumë i rëndësishëm për të rinjtë, shumë i rëndësishëm për vendin, mirë po kjo nuk është diçka që mund të vijë automatikisht. So it is also about education. Pra këtu kemi të bëjmë edhe me edukimin apo arsimimin. You need really like bright minds pushing that forward. Ju me vërtet ju nevojitën mendjet e ndritura që ta shtyjë përpara këtë Që i kemi? Which we have. Yes, so we're talking here about startups, young people, also elder people with good ideas who really want to work in that sector. Pra këtu po flasim për startupet, bizneset fillestare, po flasim për të rinj, po flasim po ashtu edhe për më të vjetët që janë të mençur, që flasin për ide dhe kanë ide shumë të mira në këtë drejtim. Se jemi këtë fund, ndoshta edhe minuti fundi, po. Because we are now quite in the end and we are getting close to Jo, po më intereson a ka një afat të zëm kur mund të aplikojnë ose si mund të aplikojnë për të pas qasin këto fonde? When to apply, when to have access into these funds. Apo po flasë për një periudhë afat gjate edhe mandej do të njoftohen me kohë gjithë ata që kanë projekte të tilla. And then meanwhile we'll inform all those who have these good projects and we will support them. Yeah, we're talking here a long time. As I said, these things are not working overnight. Pra po flasim për një afat të kohë pak më të gjatë, sepse këto gjëra nuk mund të zhvillohen si themi brenda ditës. So Kosovo is on a European path. Pra Kosova është në rrugën e saj europiane. As I said, we are in the middle of a transition period. Dhe siç e thash edhe më herët, jemi në mesin e një periudhe të tranzicionit. So it is about a green and a digital transition. Pra po flasim për një tranzicion të gjelbër dhe tranzicion digital në njëjtën kohë. And that goes hand in hand. Dhe këto shkojnë dora dorës bashkërisht me njëra tjetrën. Okej, po shpresoj që gjithmonë me ju pas zonja Annette edhe me fol për lajme të mira të tilla për projekte interesante. Again, Miss Annette, and to speak of these such good projects and these interesting projects. Thank you so much. Unë di që sot kemi gëzuar shumë qytetarë të Kosovës që kudo që shkojnë se janë këto vikende që mezi po i presim dhe kudo që shkojnë në Shqipëri, në Malzi, Maqedoni, nuk do të paguajnë si më thonë shtesë për roaming apo jo. Kështu që edhe do t'i thirrim shumë më shpesh me çfarë. We will call our friends much more often.
Yeah, Të me dëgjoj too, për ta. me too. Yes, I know. Edhe unë do ta Faleminderit bëj shumë. jetën gjë. Faleminderit shumë. Thank you so much. Faleminderit ty Faleminderit. për kthimin. Faleminderit shumë. E të ndruar shikuese përmbyllim këtu me këtë pjesë, po shkputemi tani nga kjo studio e programit të mëngjesit, po shkojmë te kanali 3, është koha për me ndjek edicionin e 3 të lajmeve për sot.